Ndodhemi në një ndër kantierët ku po punohet në Shkodër, në qytetin e Shkodrës, në lagjen numër 1 të qytetit të Shkodrës, në bulevardin Zogu I Parë, në një ndër bloqet e pallateve që është projektuar për të realizuar me investimet e Bashkisë Shkodër për këtë vit. Punimet kanë ecur mirë, sikurse e shohim. Gjithë infrastruktura që ne po ndërtojmë është e plot, duke furnizuar me shërbime që kanë pasur probleme. Një blok të qëndësishëm të pallateve që u shërben rreth 100 banorëve të kësaj lagje. Infrastruktura nëntokësore që është kanalizimi I ujrave të zeza me gjithë rrjetin e plot, pusetat, uji I pishëm, I gjithë rrjeti është ndërtuar I ri, pusetat, lidhjet, vendosjet e macëve, nga ana tjetër dhe kanalizimet e ujrave të bardha për kullimin, se imagjinoni ka qenë një zonë me pellgje uji dhe pa punuar ndonjëherë, pa shërbime. Janë pjesa që është realizuar deri më tani, por realizohet pjesa e kunetave, sot shtrohet pjesa e parë e shtresave nëntokësore për të bërë gati për shtresat e asfaltit dhe sinjalistikën. Një projekt I plotë që ne realizojmë, ashtu sikurse Bashkia Shkodër gjithmonë bën dhe është e rëndësishme të thuhet që pavarësisht vështirësive që ne kemi pasur, kemi një zhvendosje të kohës së realizimit për shkak të stopimit që patëm për 3 muaj në saj të gjendjes së jashtëzakonshme për shkak të COVID-19. Rëndësishme është që kemi kapur ritmin dhe besojmë që do t'i mbyllim brenda vitit 2020. Për mua është shumë e rëndësishme që kjo punë është punë që bëhet në saj të kontributit të gjithë banorëve të Shkodrës, në saj të ardhurave që ne mbledhim dhe që menaxhojmë me eficiencë. Është domosdoshmë që të mbajmë ritmin dhe pavarësisht vështirësive të mund të realizojmë atë që ka qenë pritshmëria jonë. Kuptohet që ne kemi ulur taksat dhe tarifat në saj të një lehtësie që ne bëm biznesit edhe të gjitha familjeve. Kemi vështirësi që lidhen me kontributin dhe me sasinë të ardhurave. Fakti që kemi menaxhuar mirë buxhetin e vitit 2019 na ka lejuar që të kemi financa për të vazhduar investimet që ne kishim premtuar.